Presidenti Republikës Bujar Nishani ka treguar tone optimiste nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës për marrjen e statusit të vendit kandidat nga ana e Shqipërisë gjatë këtij viti. Gjatë një fjalimi të mbajtur me përfaqësues të Shoqërisë Vatra në Amerikë, Nishani ka deklaruar se në Shqipëri sapo ka filluar punën një qeveri e re, secila si duhet të punojë ditë e natë për të çuar vendin gjithnjë më përpara duke vazhduar reformat e nevojshme për zhvillimin dhe begatinë e çdo qytetari shqiptar. Ne presim besim plot të marrim statusin e vendit kandidat në Bashkimin Evropian bazuar në merit, fal përmbushjes e rekomandimeve të Komisionit Evropian, ka shprehur bindje numri 1 i shtetit shqiptar. Presidenti Nishani evidentoi gjithashtu faktin se gjatë këtij viti Kosova dhe Serbia zhvilluan bisedimet e lehtësuara nga Bashkimi Evropian dhe arritën një marrëveshje historike, ndërkohë që udhëzesit e të dy vendeve janë takuar e kanë biseduar duke dëshmuar se rajoni ynë i ka lënë prapa një herë për gjithmonë mendësitë së kaluarës së hidhur, duke hedhur vështrimin tërësisht drejt integrimit të merituar në gjirin e familjes së madhe europiane. Presidenti Nishani ju bashkangjit nismës së kongresmenit shqiptar amerikan Asamblen e New Yorkut Mark Jonaj për krijimin e qendrës kulturore shqiptare në New York, duke premtuar gjithashtu se do të jetë mbështetës dhe pjesëmarrës aktiv në realizimin e këtij projekti madhor për shqiptarët e Amerikës.